Policia në qytetin El Paso të shtetit Texas thotë se pohëton si një krim urrëtie, vrasjen e 20 njerëzve dhe plagosjen e 26 të tjerëve në një dyqan në këtë qytet kufitar me afro 680.000 banorë. Shefi i policisë në El Paso, Greg Allen, thotë se në bazë të një postimi në internet që thuhet se është shkruar nga i dyshuari, një djalë i bardh 21 vjeçar, çon në përfundimin se kishte për synim të kryente masakër mbi popullatën hispanike. It has a nexus as this pool. Në këtë moment, duket se akti ka element që lidhen me krim urrëtie. Byroja Federale Hetimeve dhe organet e tjera të rendit do të bëjnë hetimet përkatëse. Aktualisht, ekziston mundësia që ndaj të dyshuarit të ngrihen akuza për krim kapital, vrasje me pramendim. Postimi në internet u shfaq një orë para masakrës, ndërsa në thelb autori ankoi për pushtimin nga hispanikët të Teksasit. Autori i manifestit shkruante se priste të vritej gjatë sulmit. Autoritetet po përpiqen të konfirmojnë se autori i postimit është 21 vjeçari i bardh i dyshuar për vrasjet, i cili po mbahet në paraburgim në Teksas. Presidenti Trump dënoi sulmin në El Paso të Teksasit përmes një postimi të shtunë në Twitter. Vrasjet në El Paso dhe Texasit nuk ishin vetëm tragjike, por ishte një veprim prej frikacaku. Presidenti i shkruante më tej se nuk ka arsye që do të justifikonte ndonjëherë vrasjen e njerëzve të pafajshëm. Sipas policisë, shumica e viktimave u qulluan brenda dyqanit që ndodhet rreth 8 kilometra nga pika e kalimit kufitar mes Amerikës dhe Meksikës.